Përshëndetje miq të dashur, mirë se vini në këtë hapësirë aktualiteti. Do të ndalemi së bashku për të diskutuar aktualitetin e javës, por mbi të gjitha një çështje e cila ka pasur dije një audiencë maksimale, një seancë maraton ka qenë dumani përballë politikanëve pra në parlamentin e vendit i cili ka folur jo vetëm për një rezime të punës së pak, por edhe për çështje të nxehta që lidhen me korrupsionin në Shqipëri. Me mua në një lidhje Skype Artur Roshi, kryetari i Ballit Kombëtar Demokrat, përshëndetje zoti Roshi, mirë se vjen në hapësirën tonë. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi që të kam. Fillimisht do doja të ndiqnim një kronik, bëhet fjalë për një përballje midis Dumanit dhe Nokës, pasi ka qenë opozita e cila me tone të forta i është drejtuar disa herë kreut të SPAK, pra Dumanit, në lidhje me çështje si inceneratori, Xhibraka, pse lideri i opozitës mbahet në arrest shtëpie, Noka ka debatuar fort, le të themi. E ndjekim materialin dhe rikthehemi për të bërë një diskutim me zotin Roshi. Zoti Dumani, prej 4 vitesh, ju dhe institucioni që ju drejtoni, po veton një mega aferë korruptive të inceneratorit të Tiranës. Deri më sot, shqiptarët kanë parë që para drejtësisë janë vetëm disa specialist të niveleve të ulta. Masat e arrestit për kokat e asaj afere, që i di sot çdo shqiptar, po vetëm ju dhe institucioni që i drejtoni nuk i di, nuk po shifen gjikundi. Kjo është drejtësia që kërkojmë ne dhe që kërkojnë shqiptarët. Sepse edhe vetëm ditë të fundit u fol për 22 fletë arreste dhe asnjë nuk realizua. Tani, përgjësia për këto fletë arreste, ju bje ju, apo Irena Gjokë Maneku shpatës për dekospirim? Dhe një pyetje tjetër, a është regjistruar si person nën hetim Erjon Veliaj? A ka mas sigurie për Erjon Veliajn, kryetarin e bashkisë Tiranës? A ka hetime për të vllahen e Erjon Veliajt dhe familjarët e tjerë të tij? Sqarojmë publikën se asnjë formë presioni, shpivja apo thashë thënaje nuk ndikon në punën tonë të përditshme. I vetmi synimi joni është kryerja një hetimi objektiv dhe shterues me qëllim dhënien përgjigje edhe gjithë këtyre pyetjeve që edhe ju zoti Noka shtruat, pasi keni disa nënpyetje të tjera lidhur me këtë rast, dhe hetimi i gjithashëm dhe objektiv do japë përgjigje gjithë pyetjeve që ju ngrini në ngritjet sot, por jo sot. Gjithashtu edhe për rastin tjetër nuk kam ndonjë koment për të bërë lidhur me hetimin e kompanisë TBS. Veç pyetjes e inceneratorit, kreu i SPAK ka bërë dhe një hyrje përpara deputetëve pra të parlamentit, duke folur për të gjitha ato afera korruptive që lidhen me fondet publike, të cilat sipas tij në dukje kanë qenë veprime të ligjshme, por që kanë si qëllim përfitimin e paligjshëm, dhe teksa ka treguar se shumë janë tashmë duke u hetuar, ka folur dhe për pastrimin e parave që bëhet në vendin tonë në përmjet mënyrave të paligjshme. Zotë Roshi, si e ke parë të gjithë atë seancë maraton, e cila përfundoj shumë vonë? Sigurisht që edhe mua më kalën shien që ju kalën gjithë qytetarëve shqiptarë, një qëndrim inert i krye prokurorit, ose i zoti Dumani, i cili nuk pati përgjigje konkrete, por vetëm u shmangej pyetjeve në atë kontekstin e nxjerrjes hetimit, ku vendi është organi më i lartë, të cilit duhet i bindet çdo, pavarësisht se nga detyra që mban, pavarësisht po themi karakteristikave që ka organi prokurorisë, ai duhet të përgjigjet në mënyrë të drejtë për drejtë kur bëhet fjalë për pyetje konkrete nga deputet të caktuar, qofshin ata opozitës apo të majorancës.
Nuk në shumicën e pyetjeve është që nuk përgjigjen sepse ato janë hetim. Kjo fjala është në hetim, është një fjalë e përgjithshme që s'ka të bëjë me atëherë për çfarë shkon raporton në kuvend, kur nëse nuk them përgjigje konkrete. Edhe kjo është thyer si mod për gjitha institucionet e pavarura. Ka qenë në një farë mënyrë edhe po forcohet dita ditës për të mbajtur në një farë mënyrë të mbyllura pra informacionet përballë publikut, edhe duke i ndarë ato vetëm me njerëzit që urdhërojnë kryesisht me klanet ndryshme të qeverisë. Pati disa akuza të drejtë për drejta të opozitës Karshi Dumanit. Një ndërto ishte edhe teksa Gazmend Bardhi e pyeti se ka patur një këmbim mesazhesh me kryeministrin Rama për çështjen e Xhibrakës, por përgjigja e tij ishte nuk marr dhe nuk përcjell asnjë lloj mesazhi, ushtroi detyrën time në përputhje me dispozitat ligjore. Si t'u duk kjo akuzë drejt për drejt, le të themi? Shiko, mund ta shikosh që një politikan duhet ketë një fakt konkret që të bëjë një pyetje të tillë. Mirë po... Nuk është se Bardhi na dokumentoi ndonjë mesazh të Dumanit me Ramën, ë? Që ka kurajo, edhe sigurisht që ka informacion të tillë, përderisa merr guximin e ta nxjerrë para publikut dhe t'ia bëj ball për ball pyetjen, sepse kjo gjë duket edhe ke përgjigjeja e kryeprokurorit e Dumanit. Përgjigja ishte me kujvok, pra nuk e mohoj atë që kishe marrë, por vetëm se në parim unë nuk marrë atua se aji e pyeti që kush është karakteri jot në një farë mënyre, acënohet karakteri jot, po more në një mesaj, gjëra që nuk kanë bëjnë lidhje me profesion apo me qëndrushmërinë profesionale, por u deshte shfajte atë karakterin personal që unë nuk marrë urdhra nga askush. A thua se zjen dy gjimnazistë në shkollën e mesme dhe mund të kesh përgjigje të tilla. Kështu që unë them që pa gjë ajo nuk është pyetja që Gazmend Bardhi i bëri. Ju mendoni se Bardhi në farë mënyrë marrëdhënien që ka me korrekte që ka në mënyrë kështu permanente me qeverinë? Pra ju doni të thoni që Bardhi ka një argument fort në dorë apo një fakt fort që ka dalë edhe kështu publikisht, le të themi. Po, patjetër. Përderisa ai nuk ia bëri nuk ishte një intervistë, një lapsus në një intervistë, një po themi një emocion politik që shpesh janë politikanë mund të themi që na rrëmbën edhe kamera në një mënyrë. Po pse nuk e denoncon për shembull Bardhi, se kjo do ishte shumë e rëndë? Në graviteti i rrëfimit, po nuk ishte ajo, në fakt, a i ishte i menduar mirë dhe e bëri balë për balë në kuvën. Po pse nuk e denoncon për shembull Bardhi këtë? E vërteta është aty. Nëse Bardhi do të denoncon të këtë fakt, do të bënd të shumë bujë. Pra do të dilë të gjithë retorika që shpesher opozita e përdorë që spaku kontrolohet nga Rama. Po pse ajo që bëri në parapyetje, ajo që bëri në parlament çaj ishte denoncimi, ishte në fakt, është denoncim në organin më të lartë, edhe atje ku media nuk mund ta fshehin dot. Kështu që pse të mos them që ishte një taktik e nxjerrjes së kësaj të vërtetë në mes kuvendit. Kuptoj. Teksa foli për inceneratorët, shohim se të paktën edhe sipas raportimeve, po edhe për sa i përket urdhër arresteve që janë zbuluar tashmë, duket sikur koka e këtyre inceneratorëve është Klodian Zoto dhe Mirel Mërtiri, e nuk duket as gjykundi, le të themi, Erion Veliaj përpara bankës së të akuzuarit, edhe pse të shumta kanë qenë lajmet këto ditë se pritet shkarkimi Erion Veliaj dhe hetimi i tij në SPAK, madje si pas, le temi, burimeve, por jo të konfirmuara zyrtarisht, supozohet që i është të requr edhe pashaporta. Nuk e di, a keni ndonjë informacion në lidhje me këtë fakt? Jo, informacioni është ai që është për gjithë, një famë nëre ka portale që kanë noquar se është tequr pashaporta, por ajo nuk është pohuar nga në mënyrë zyrtare, kështu që ngelet për të provuar edhe ne nuk duhet të ngecemi thjesht ke pashaporta, ke tërheqje pashaportës. Edhe nëse ajo ka ndodhur, çfarë do të thotë? Do të thotë që kryeministri humbet lidhjet me faktorin ndërkombëtar ose influencat.
që ka zoti Velia, po themin e ke klani Soros. Edhe çdo gjë, pra kjo vërteton nga ana tjetër, nëse do t'i qëndrojmë kësaj, po? Vërteton nga ana tjetër marrëdhënien e fortë që ka kryeministri me SPAK-un, pra SPAK-u i shërben vetëm kryeministrit, askujt tjetër. Edhe sigurisht kjo Rama në metodologjinë e vet ka është e njëjtë me metodologjinë që ndjekin diktatorin përgjithësi edhe Enver Hoxha konkretisht. Edhe këto grupet armiqësore që nxirrën te Enver Hoxha her pas here brenda vetes, ishte për të mbajtur në tonus opinionin publik se ai po e mori vesh i pari Enveri, gjërat vënë në vendin e dur, pra ai merr masa edhe i ndëshkon ata që bëjnë prapsira. E njëjta gjë bën ky, po në shërbim të pushtetit dhe të zgjatjes së pushtetit. Kuptoj. Ndërkohë 21 janari sot është regjistruar, pra është proceduar. Edhe diçka tjetër këtu, edhe diçka tjetër. Po. Jo, nuk ishte shumë korrekt ajo që krye prokurori tha që shiko, këta kanë janë njerëz intelektualë dhe kanë vjedhur me intelektualitet. Po. Krim intelektual, si kjo puna e vjedhjes. Le të vim ke ajo thënia që ne jemi socialistë e dim të vjedhim si specialist, që tha Sharsi kur e tha para shumë vitesh. Edhe po të njëjtën gjë pak a shumë thot edhe krye prokurori. Pra, po jo që vjedhja është në mes të ditës, aty janë firmat, edhe nuk ka vjedhje më të trashë, nuk besoj se ka, por që kjo është në atë gjykimin e tij. Shqiptarët ne të gjithë presim që prokuroria, ai më tepër kur i ka fakte kokforta dhe opozita ja ka vendosur në tavolinë. Se, shiko, një fakt fare thjesht, vazhdojnë të merret parat akoma. Pa. Ashtë një aferë korruptive. Aferën korruptive nuk e mohon dot askush. Po pse vazhdojnë të merret parat akoma, qartë pret? Qartë. Pra, këtu duket që ka një, prokurori është thjesht leva një famyre e pushtetit. Po, dhe nëse e kujton, e mbylli fjalimin me SPAK nuk është një ishull i vetëm, nuk mund të bëj asgjë. Po, pra ai thot që unë jam pjesë e një famyre, kam ndikimet e forta të qeverisë. Kjo e ka trahtuar një famyre, është një kështu që e ka thënë, po themin e nga presioni i madh që aty ka patur, për të treguar sinqert, kjo është e sinqert. Pra ai ka treguar që është në presion e qeverisë dhe si çdo organ tjetër i pavarur apo i varur nga qeveria, janë influencat e saj dhe kryesisht kryeministrit. Këtë ka pohuar ai, ka qenë i sinqert këtu. Sot është nisur një procedim, është regjistruar 21 janari, kështu që do të nisi le të themi hetimi. Si e sheh? Po e shoh si një veprim tinzar që në vazhdimsi që bën Rama për të mbajtur pengë opozitën.